Mëngjesi. Mëngjesi. Këtu është shtëpia e Tosit? Po, këtu është. Ju e shoqja e Tosit jeni? Po, unë jam. Gëzojmë shumë. Po, ju kush jeni? Unë jam Veli Kalexhiu, marangosi firmës Saturn i 2 për riparimin e defekteve të mobiljeve. Do me thëmë pas këtë ardhë për mobilje? Sigurisht. Po, unë juve po ju prisja, urdhroni brënda, urdhroni. Pika mu. Si jeni, zonë? Mirë, po ju si jeni? Me shnetë mirë. Mirë. Fani, ku është krevati? Do lapi këte jësh. Ha, do lapi a ne jega. Hajde, urdroni, ulluni. Faleminderit. Ullu. Faleminderit. Po si jeni, zonë? Mirë, po ju si keni qënë? Faleminderit, mirë, jak shumë me punë, kemi shumë defekte. Tak zoni shpinëri, pas një me gjithë me të bukur. Unë po zotri po ju bëj një kafe. Ja, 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 të litëm shumë, se kam shumë punë, kam shumë defekte, kam pi shumë kafe, faleminderit. Po ju duhet prisni. Qim duhet pres? Autobuzin, sepse në orë 9:30 kalon autobuzi rënë spallatit edhe tumben mobilje. Po mëse ne? Po... Burri. Burri? Po, burri. Po punë mua dhe vim? Ua, po ajë nuk arë ndo njëherë në këtë orë. Po s'ka gjomin e t'vi, punë mua dhe. Ma mi me rëndesh me burri. Ua, burri, ku të cunë të një. Këtë qërë mi? Në gjanë, plutëm shumë. Ku të vëmë qërë? Ama, plutëm, o s'naj prish një jetë, se ne jemi të shiftiri të anisa, po jemi martuar, plutëm. Po shpunë, ka unë me të prish jetëm, për në t'vi me burri. Më qërë poni, Me hapë dherën, këmë rraru i dokument këtu. Mëse ke pa jo? Jo, këtu se ke lënë, mëse ke lënë gjënë zyrë. Ja, me janë se gje veçëm duke, se kom dhe kostumi tjetër. Qërë do? Si, qërë do unë, apo qërë do t'i këtu? Më po qërë do t'i herë, ku shi? Unë jam i zoti shpijës për tosi, ti më shdo më dëllap. Unë jam Veliu Marangozi. Mërë zëtni, unë faqë qdo t'i këtu, më e në më dëllap. Ndi kjo këtu më tësë. Uno? Me tonë unë t'u ekipo, presë të buzin, ti nuk e mësë. Jo. Të shti, me në shfardushë.